Përshëndetje. Përshëndetje. E dëgjuat edhe kërkesën që ka bërë Moska për ekstradimin e shtetësisë ruse. Çfarë fshihet pas kësaj lëvizjeje? Arsyetimi i gjykatës së Moskës është shumë interesant sepse e cilëson lanën Satorin ose Svetlanën si mbajtëse të sekreteve apo informacioneve sensitive. Këtë thotë që ky personazh është shumë interes jo vetëm për Rusin, për edhe një sër vendesh të tjera, sepse dyshohet si ka qenë pjesë e një grupi që merre me marrjen ose mbledhjen e dhënave sensitive apo sekrete në vende të tjera. Nuk duhet harrojmë se kjo vajzë, 33 vjeçarja, ka qenë edhe më parë e ndaluar në disa vende në Egjipt apo në vende të tjera si në Bullgari për mbledhje të informacioneve. Kemi informacion se si është vepruar në ato shtete të tjera si kurse përmendet? Në Egjipt ka ndërhyrë direkt Ministria e Jashtme ruse, ka ndërhyrë Ministri i Jashtëm Lavrov me qeverinë e Al-Sisit dhe është bërë ekstradimi i ish-krijuarit të Svetlanës, Lana Sator, i cili po ashtu ka qenë një blogger dhe është arrestuar nga autoritetet egjiptiane për mbledhje informacionit papërshtatshëm në Egjipt. Po në Bullgari? Këtë gjarje ka ndodhur në janar të këtij viti. Po në rastin e Bullgarisë, e njëjta situatë, po ashtu? Në rastin e Bullgarisë, informacionet që kemi si redaksi është që vajza ka hyrë disa herë në Bullgari dhe autoritetet bullgare e kanë pasur në survejim. Nuk ka më shumë informacione mbi të, por fakti që ka qenë person me interes për autoritetet ligjëzbatuese të Bullgarisë do të thotë që ka qenë me interes dhe për vendet tjera të NATO-s. Në raste të tilla, kur një shtetase e cila ka një akuzë në Shqipëri dhe një shtet tjetër, si zgjidhet ky ekstradim? Në fakt, kërkesa e gjykatës së Moskës, që më pas do të përkthehet me një kërkesë të Ministrisë së Drejtësisë së Rusisë drejt autoriteteve shqiptare për ekstradimin e saj, mund të jetë një ekskamotazh diplomatik për dëbimin e saj nga Shqipëria. Pra, ndjekje në gjendje të lirë pas 30 ditësh dhe si them një dorëzim i kontrolluar i personazhit. Ndërsa ndaj të tjerëve mund të ndiqet një tër tjetër ligjor pasi ka kryer sulm fizik ndaj dy rojeve të Uzinës së Gramshit dhe kjo përbën një vepër penale të rëndë në Shqipëri.